Fshati turistik i Voskopojës çdo javë mirëpret me mira turistë shqiptarë dhe të huaj, ku në festat e fundvitit është pothuajse e pamundur për të gjetur vende të lira në hotelet përreth. Relievi, gatimet tradicionale, mikpritja e banorëve bëjnë që Voskopoja të jetë një ndër destinacionet e preferuara të vizitorëve. Operatorët turistik shprehen të kënaqur nga fluksi i turistëve, ndërkohë që problem për ta ngelet ora policore. Çdo fundjavë rrugët me kaldrëm të Voskopojës janë të populluara nga turistët, të cilët zgjedhin këtë fshat për të pushuar. Për vizitorët është një arratisje nga situata e pandemisë, ku mes ajrit të pastër dhe larg zhurmës kalojnë disa ditë shlodhëse. Normalisht në këto ditë vështira siç po kalojmë, domethënë qoftë edhe nga kufizimet, e vetmja alternativë që mund të lëvizim nëpër Shqipëri është të zbulojmë vendet të her pas herë vimë në Voskopojë, si nga vendet me preferenciale që ne kemi. Po kemi zgjedhur se na orientuam, do të na thanë që është një vend i bukur, me diçka e re edhe për familjen time. Është shumë bukur. Po të naqim, normalisht që po. Po kënaqemi shumë, arsyet janë shumë, këtu ka ajo shumë të pastër. Dhe faktikisht kemi ardhur për të festuar ditëri. Shumë relaksues, shumë me histori, të mbushur me histori, me njerëz shumë të kulturuar, shumë të sjellshëm, mirëpritës. Dhe mua më pëlqen her pas here që të vi në Voskopojë dhe të shfrytëzoj dhe natyrën e Voskopojës dhe të merrem me këtë turizmin aventuresk. Për disa të tjerë është e papranueshme ndalimi i muzikës live dhe mbyllja në përdhoma pas orës 22. Që tarkton njerëzit më mirë, duhet të ketë edhe muzikë, edhe deri në orën 10 është e pamjaftueshme. Pakën të jetë deri në orën 12 natës që të jetë e mjaftueshme. Se të bësh gjithë atë rrugë, të vish për qejf. Në çdo vend, jo vetëm Voskopojë dhe Mësket, një herë tim, tu është sigurisht marrë me fletë gjumë edhe me dalë nesmen. Ky problem pranohet edhe nga pronarët e hoteleve, të cilët tregojnë se her pas here kanë ankesa dhe anulime prenotimesh. Problemin kryesor e kemi tek ora policore. Mbasi ne nuk punojmë me shumicën e turistëve janë nga Tirana, nga rrethet e larta dhe janë zyrtar. Orari punës zyrtar është ora 4, vija nga Tirana, nga Durrës, nga Vlora, nga Shkodra, Elbasani do 3 orë, 4 orë. Në orën 7, 7:30 vjen këtu. Në orën 8 duhet mos kesh muzikë dhe në orën 10 duhet mbyllet. Ai sa po ka hyrë në dhomë, zbret në restorant për një orë duhet të ngjitet lartë. Edhe kemi edhe ankesa nga turistët se është shumë i shkurtër orari nga ardhja deri në ngrenja e darkës. Edhe kemi shumë anullime. Në rast se do të ketë ulje të orarit kufizues, për Antonin është më mirë të mbyllet fare biznesi i tij.